Aktiviteti kulturor fjol dashurie, sfidoi temperaturat e ulta të fundvitit. Palati i Kulturës Det Ndue Lazri në qytetin e Lezhës u pushtua nga një fjol poetike. Aktiviteti u organizua nga të rinjt lezhjan që e duan poezin në bashkëpunim me grupin letrar Ndotës Gjetja, të cilet kishin si qëllim të sillin ngrohtësi për mes vargjeve në këtë dhjetor të ftohtë. Mirë se erdhët në shtëpinë tonë të thjeshtë, mbushur plot dashni. Letrarët e rinj menduan të sjellin ca fjolla poezie në këtë ditë të ftohta të fundvitit. Të sjellin ngrohtësi për mes vargjesh. Gjë që do ishte e pamundur pa prezencën e klubit letrar Ndotës Gjetja dhe mbështetjen e bibliotekës me në krye zonjën Suela Bala, cilën e falenderoj për zemërsisht. Pra, poetet lezhjan duan të thyen akullnajat e kohës. Askush më bukur se poezia e tyre s'do mund ta bëjë këtë. Dhe më sot jemi mësuar të themi, rithemi dhe jo më kot, se jemi në lezhën e Fishtës, në lezhën e Skënderbeut, në beslidhjen e lezhës ku princat shqiptar bashkuan shpatat kundër armikut e tjerë. Aktiviteti kaloi pritshmërit, pasi në të merrnin një pjesë poet nga Lezhë, Tirana, Delvina, po ashtu edhe nga trojet shqiptare që kishin ardhur posaçërisht për këtë aktivitet. Recitimet e një pasnjëshme të pranishmëve i dha një tjetër ngjyrë mbreslënëse aktivitetit Fjoll Dashurie. E nisëm në urok, në zjarmi rinie, të i kruë kristal, dy këshyrjet befta, lëshuë në kaldri, një fjoll dashnije. Fatë im, sa më tre, kur të kërkoj, ti më harron, kur të harroj, ti më gjenë. Dashuria ime nuk është kopës me bilbil, ku e nda cakja gjelozi si një gjethu barë, dëshpërin si ka tili rritur me krime, pas do trungu më ruan me një hangja. Oh, një pyli dendur është dashuria ime. Eci në rrugët e gjumtuara, dorë për dorë me heshtje, neonët mus që këndojnë në poezi në veshën ti. Që është kjo dashuri, me smeje dhe ti? Këtërsin e qilit gjeta përbalë me bukuria dhe u të qërin të aty, si një mërgulli që së priste prej reje. Ah, trënda fili qamëris, të qafa e botës, unë da bota jonë, e unë shumë herë o të përrova, për balë fletës i bardhë, që mund eshte të ambush me shkronjat e zeza, të pa fuqisë. Dhe kohën që ik me ngut, pandalshëm këti shtektimi gri, ëndrat strukur në skut, aty do t'i gjesh, shemur për sëri. Horror, me terror politike, ca thon, me i se sjetohet, ca thon, për të ndërtur, se pohet. O përëndesh e gjithë pushtetshme e universit mashkull femër, bëjt që të duash me veten time, jam instrumenti yti verbër. Fjoll Dashurie filloj dhe umbyll në tingujt e poezis, letrare të rinë të Lezhës, përmes fjollës e dashuris, dëshmuan qartë se Lezha e do poezin.